Unë thash se sot në kuadër të emisionit Një kafe me Labin do të jetë një ndryshim, për shkak se kemi shumë emra në Gjakov të cilët mund të kryjnë punën edhe në cilësinë e gazetarit. Tani këto momente unë ja besova rubriken Kush je, t'ja jap Vigan Shehut. Vigani njihet si fitues i emisionit Unë jam Top Model, pastaj edhe në edicionin Big Brother Albania, së fundit edhe me muzikë, që jo të ta provon edhe rolin e gazetarit. Kësaj herë, në rubriken Kush je, ai më kë do të takohet për i qytetarve, kaloj linjen me njëre tek Vigani. Përshëndetje shikues të dashur, jemi pranë emisionit Një kafe me Labin në rubrikën Kush je, pra sot në qytetin e bukur të Gjakovës. Pra sot do të mundohemi të ndalim dukën që na tregoj se kush është, çfarë bën dhe me çka mirret. Pra, po vazhdojmë. Përshëndetje, sjeni, jeni mirë. Jemi pra këtu nga misioni Një kafe me Labin në rubrikën Kush je. Kishim pas shumë dëshirë që me të marrën pyetje dhe me na tregu se kush je, a çfarë bën. Faleminderit shumë. Po unë jam shumë Binkida, jam i Gjakovës. A kisha pas kohë se sot mi ndani një pjesë të kohës me ne që me na tregu se çfarë bën ose me çka punon, a me çka mirë. Po shumë, hajde ja 5-6 minuta, 10 minuta. Okej, po para sa më shkuna, me çfarë mirë është ti? Në profesion jam kamerier, punoj. Okej, shumë mirë, shumë mirë. A mundemi me vazhdu me shku të puna? Shumë afër s'tu punoj. Shkumbim na erdhëm veç në punën tone. Faleminderit që gjetë e kohë, se ndalem për rrugës, nështë të ki posë dhe plane tjera. Kishim posë dëshirë në rubrikin kushin, në kafe me Labin, më në kalëcu pak ma gjansisht se shka bon, qëfar pune, a je kushinera, po kamajera, po... Faleminderit, po mirë se erdhët të bëj herë, unë jam kamajerë në qëtë restoran. Kjo, normalisht kjo është restoran ekskluziv, këtu shërbet pak ma qetë, po më nëj. Për zotni, ma shumë, zotni ishte. Ma shumë për zotni. Edhe ka bëllë zotni në Gjakova. Këta nesim pak vila dhe Gjakova, po më të vërtet ka bëllë zotni në Gjakova. Ka adi njerës shkullume, të emancipun për gjithësi. Sa ju i knaqin ti me klientelin, me sjelet e ty, me se zakonisht ka dhe njerës që vinë me halë me dyrë të vinë mi hungri drejka, dishka dhe që tojna vinë me problemet vetat, po mundën mi shfaq që edhe një kamajerit. Këtu normalisht ma shumë shërbejmë VIP, shërbejmë njërës të komunës, njërës të gjukatës, njërës që jenë pak ma të nëllët. Shpëdi, ata normalisht nuk jenë të mësun për mu shkërku kësë në kamarjera ose... Pra shkëmbim kishim pas dëshirë mi ditë dhe jetën private, qëpse lejohet, që a je martun, a ki fëmijë, pjesën edhe jashtë punës. Jam i martun, jam babi 3 fëmijëve, i kom 2 vajza ideale. Pra shkëmbim këtë jemi tek puna, a ki do një moment ose diçka rrëth që të kishë ty që e mbonë men që ki pas nëj qëf nëj problem me nëj klientel ose qëf nëj moment bukur që ki pas me klientat që ti i shërben. Normalisht, kur ti e kamerë nuk ki probleme. Probleme nuk ki. Po nëj moment që e mojë nërman që kishë mujtë mi ndalë me nëj. Nëj mos marveshje, po probleme zakonisht ndodhe nëse e kamerë i dorës ma. A ti ka probleme që i ka për dhe kamera e mesin edhe kujtim për gjithë mund. Po pëse ndodhë të problemet zakonisht e ndarë, sa ma që... Këtë njërës jenë të emocionun, në unë amartën, djallin, a i kështë dhëtë kjo, ashtë dhëtë dhe... Po ndodhë të pjesë edhe alkoholi që edhe muzika dhe pinë edhe festojnë, bëse që është edhe kjo një unë amartë. Po, që është dhe është? Mas gjysës dorës, mësa amajna, sa në ndryshojnë, të njëjtit njërës nuk janë të njëjtit, njërës mas edhe ndryshojnë, edhe kështë. Po, ki posti, ki hasë me nej problem kështu... Po më ndaj ki ponu dhe nej darsëm që ki mujt me hasti, nej problem kështu... Që kështu mujt me ndak... Jo problemet theksune, problemet voglat cilat... Në aspektu të lejës një majnë theksune, po qytetarë nuk e kuptojnë në dhe farë. Që besoj që njesër me kujun këfil ata... E ka rrëma pishmoni që të tërme. Gjithë shka ka halu, sukun e problem. Okej, pra shumë vim masi erdhëm tuk, në punën tonë kishim pas dëshirë mi ditë rrës për dishmërisë edhe punën që ti e bon zakonisht i kamajer që e bon në punë. Poj, puna kamajer është puna atraktive, me qenë kamajer është interesant, asë një ditë nuk është njësoj, edhe pse për ditëshmëri janë krejtë Kosovën është njësoj, po në profesionin e kamajerit jo, është të kundër ta. Gjithë shka është e rejë, gjithë shka ndryshon, vjen dikush, shkon dikush, është pak ma ndryshon. Ok,
Okej, okay, po sa e kënaqen ti me klientelen që përballesh çdo ditë? Po, jam i kënaqur. Klientela gjakos janë klientelë interesante, janë një njerëz që ta din dhimbten, janë pak më social, po. Okej, okay, pra, a ke pas ndonjëherë një histori interesante rreth punës që kishe shumë të ndonë me ne? Qoftë edhe një problem, një histori fania që të ka ndodhur që s'kishe shumë mi arru se që kin kujtes hala. Po në qitë restoranin ku punoj këtu nuk ka story interesante për shkak se mysafirët janë shumë zotëni, ka vetëm me dreka. Normalisht neve na ndodhen incidente të ndryshme në përdorasma, aty pihen njerëzit, aty ndryshon ka diskrepancë me stive, muzik live, mundet me ndodhë. Gjithçka ndryshon edhe pse se prek. Po, bëse që janë të kuptueshme. Normal. Na kemi obligimi kuptu njerëz. Jo, ata neve, po pra. Po shkombin me të aboj pytin, ashtë ta interesant të apelojnë Gjakovart, bakshisha jo. Po, lojnë bakshisha, po. Okej, okay, shumë mirë pra kjo për ne, mas edhe në dhe veti Gjakovës, Gjakovart lojnë Gjakovart. Kam rejeri mirë për me fitu bakshisha. Normal. Kese të reshon poflin. Okej, okay, pra shkombin, ashtë të mështirë me punu kam ajerë, se këtë pusovëm, edhe Gjakovart njëfëm për kam ajerës. Nuk është punë e vështirë, që është thash edhe parë, së është ma tepër punë atraktive. Nerva du të mi pas nivel, emocionalisht më konë. Kisha pas dëshirë me të pytë edhe që sa vite bon kitë profesion, ose a ki punu në e ku tjetër, është kjo punë a parë. Në e shkollën e mesme të hotelleris të kryjnë, dhe më thonë jëmë qështë se 7-18 vjeqarë, e kum kryrë kitë profesion, kum vërnu edhe jashtë. Jëmë këthi u plakën pleshtë, ta shpata qarë pa u këthi. Po du të bu këthi edhe ti? Po, dashtu mu martu, mi kryu familjen edhe mi vazhdu jetë. Po besoj që e i lumë tërme për dismërin punën që banë. Gjakova, qytet interesant edhe pse pishonin në përstorit të juja, frejzoj, pi lafdon frejzoj, shabit i gjo peja, nëse... Po mirë, Gjakova, është interesant. Ashtë e kuptush maja pjesën, ma që duku që lafdon qytetin edhe. Po, bra. Ka vëndijet vetën, pjesë tjetër me vetë, një jetë, punën e jetës personale. Se sa vjetë i aje martun? 32. Po, jemi martun. Mashallah. Po, jemi martun. Nusë jemi puna vetë martun. Shqipe. I kom dy vajza një djallë. Eren, Boren edhe Lisin. Shumë mirë, me vimër pa. Halimde. Shqipa të shqie dhe mi ditë se qëfar moshe kana. Po, jemi martu i ri. 10 vjetë martes, i kom vajzën e kom 9 vjeqë. Dytën e kom 7. Djallin e kom 2 vjeqë. Po, jemi martu i ri. Oke, shumë mirë. Se çdo njeri ka një hobi të vet, a ki një hobi ti që kishe... Muzika më përshem. Të muzika që onë në koma, të kom prospekt. Në goj pi, defa të pan, deri, në operat vjenë, në skirti në goj. Shumë mirë, po, qëfar zhanërit muzike zakonisht në gënë? E leta, Shqipëria mesme, Shkodronja. Këto e në të kom që në goj. Këto tjera të kretë pingojmë në përkjera, në për... qytetarë si Del të Lodrat, kur të vijin në Gjakov, këtë tja këtë pinguje. A di për në sërbohen. Këta kisha japi një ide, po se di që shë e kje dhe kohën ti. Kam nevoj për ide, ja, pilo kohën kajtë. Mas e herë. Unë e kam edhe studin e muzikës, edhe mas e hobiot ku ka edhe muzika. Po, e kam nëjë si ki studi, unë s'kom pas më nësi më arë, direkt atë në Cafat, se të isha... A thu që shumë në pretë. Përse pivi ka mokti, gjithë shkofi. Normale, kisha pas dëshirë pse jo edhe me shku në studi, me shku dhe një pjesë atë jetë muzikës, mi këshurë se shka puna aknarën, me nabu dhe di shka laj, pse jo dhe nej duet, nej bashkëpunim. A kishim mujtë me vazhdu me shku? Jo, bo. Shkojmë pra, masi tipim kafet, pe vazhdojmë të pjesë a studios, edhe besoj se kemi... Vizit e nishit e kërët me faliminera. Faliminera. Qishku ka jetë, a dole a kërët jetër ka? Edhe që qysh... Dole të muzika. Ndryshun sen. Okej, pra mas kafeve, po vazhdojmë edhe të pjesë a muzikës, qkojmë të shkumbimit, që jotë në aknonë edhe diçka live, ta qkyrim se qëfar zoni ka. Largo Bujar Qamini. Bon, atëpër. Okej, okay, bon, mundem i provu. I bojmë, hajt një provë, diku të akshirën ku jena. Nde, për shambull. Hajt nde jena. Mos u largo, po të lutem shumë. Dikur ti mu lutë shë mua, tash të lutem unë. Mos u largo, po të lutem shumë. Dikur ti mu lutë shë mua,
Ta është lutë, në shala së me vëdhëmë atë grubë, ja. Rave i e të nga befasu dhe neve, për këshim dasht edhe për shikus mi bod, se jo ti në mikrofonën, studi me hinë kabinë, me kënu, dhe në dërë kohë ne. Këmë është të shka, këmë këmë pjesa ma e shishmë ja ndrës teme, këmë këmë të edhe që studio jote, edhe në stenishi edhe tanë. Faleminderit shumë për juve, qësë. Faleminderit edhe shumë për te, që gjete ko dhe nabone edhe neve me befasi ju, befasum, se e nga mësu gjithë të i po për shemëll njerës që e në dishka një profesion ndryshe, po që ku të vinë në studio, befasojnë me zonin ose talentin e muzikës që e kom. Po, si do mos, Gjakova, është marrë me lavdu qytetin tam, po. Pëse që i dim vlera tona. Gjakovarë mes me pas fakultet kërnë dhe mes me dit me knus. Shkon. Okej, pra na kishim vazhduar te pjesa studios, pse jo mi bo kët pjesë edhe në kabinë. Pra, shkombim, faleminderit shumë, talenti veç opa për gjithë në befasove. Ty, niste nishit këtë Kosovës, shumë faleminderit. Faleminderit edhe piti e shumë që gjete kohën, falë, ta kena hupa kohën, po bëse që kalu mirë, kam o kohën e kujtimi i bukër, si me muzikë, si kjo pjesë e kohë adritun. Shumë faleminderit, kalu fshit një. Musafir pas musafirve, tani këto momente unë jam me Vigan Shehun. Vigani, ishte pjese unë jam top modelit, pasaj e Big Brother Albania, filloj edhe me muzik, po rolin e gazetarit kur nuk e ka pas. Rase për shka foli labja shumë e vërtet, veç kisha dash për falem ndërru shumë që jemi pjestar, që obona dhe sot një pjese ekipit, unë një kafe me labin, pra si që tha labi një marrë me gjitha sendet, po ashtu sot për herë të parë bona dhe pjesën e moderatorit, që është diçka shumë e veçantë për mu, po e poshtë që ishë shumë shtirë. Vigan, e di se rubrikën kush je, sot e ke realizu edhe qëkaj, dhe me tonë, gjithë shka përfundoj. Po, si të duke këtu i përgjithsi me dalë në teren edhe me marrë kameren, me dalë, me bu një historie, me gjiru? Ishte i eksperiencë shumë e veçantë, diçka krejtë ma ndryshës se na ndryshën e natë publiku ku ashojmë një pjesën e kanë dhe thojmë shumë letë, hajde ja bënë 2-3 pytje dhe krymë, është shumë letë. Po e poshtë që ku dola, u dhëtë me bashkë me kamermanin në Rohanin, s'disa herë mi bo për sëritje, stop, hajde dhe erë dhe erë. Përgjësi një eksperiencë shumë e bukur, po edhe shumë e pështirë. Edhe qytetarin i kishe gjithë duhur, po, edhe këngëtar. Edhe këngëtar, bashkë fix si pjesa ime që mirë edhe me muzikë, ishte një diçka shumë interesantë, se zakonisht u përballem me një pjesë ti punës që ishte kam ajerë, dhe pas te që hobi ti ishte dhe muzika, këtu që shku me studio, provum, pse jo dhe zoni shumë i mirë, dull edhe e bom si tip dueti, bashkëpunimi, dull shumë bukur. Okej, interesante kjo. Vigan, e di se ti po fillan me punue, me gjallnu, që tojnë nonën tjetër me studion që veç edhe e pam edhe studion ku është, por edhe po punan edhe për veti, edhe me për kanga edhe për klipe. Qërë për që kanë mirë? Është shumë mirë që e këmë hapë studion ka një vetë, pra unë e me muzikë veç që e marë, se i ganin është në njofin gjithë pi televizionit, pi ekranit, pi emisionit, unë jam top model, se karrierën e në kanja ku misë se top model, pra pi krysht, edhe ku përballem me pjesën pundin, që më po mirëna me muzika, po dishka tjilë, po është befasuse, përda, po une veç e këmë kry, këmë për cekë edhe emisionit tjerë që i marë me muzikë, parat, unë jam top modelit, këmë vazhdu me punu, tashim këti masërëzisht në pjesën e muzikës, këmë bom edhe studium, po mirë me projekte edhe të ndryshme, po kompozojmë, po punojmë, po ashtu edhe për veti ja kom nisë pak ma seriosisht, ma dalën skenë me kënu. Okej, Vigan, pëse du të marrë në Gjakov? Pse? Pse du të marrë? Pse, ja përshirë edhe pami, ja, ki pëllot zgjidhe që du të marrë. Në Gjakov është një van në kulturë, traditë, si që njifet edhe në gjithë Kosovën, ka shumë arsye pëse du të marrë. Së pëdi kam janisë më përpore, që më kizonin ngusht për shumë ideve. Po, t'ja vlenë më ardhë, Gjakovart janë mikë pritësa, ku do që shkon një është, t'ja japim atë respektin dhe t'boj mundisin shpitundin. Edhe,
E janë i përbëti. E janë i vizitojnë i Gjakovën. Vizitojnë. Vigan, ty për të falenderoj. Faleminderit. Për punën e mrekullueshme që e ke bërë. Faleminderit. Besoj që takohemi herë të tjera. Shumë faleminderit. Bashkë me Viganin, kurse juve ju thamë qëndroni bashkë me ne, qëndroni bashkë me misionin i Kafe me Labin. Një jingle, edhe me njerë prapë, me ju me mësafir tjerë.